Përshëndetje për krejt, përshëndetje. Jemi rikthy prap me Dardin. Vetë shikoni djema sa po ke filluar lojen. Edhe gjithë këto arme që i kemi gjetë, nuk i kom qitë dëgjuset për asyë se deshna me boni far intro pak ma ndryshe. Krejt djema që ka me mjë thonë është se sot kemi vendosë me boni video si të ndërtojmë. Apo mënyra pak më e mirë për me ndërtu, ma mirë ose s'po di që shmi thonë juve, ose me përvu ndërtimin e Dardit. Oke, jo marrë dhe një vend që shtiret mojsi mirë, mojsi mirë, I don't know, s'ka lidhje. Jo marrë që tu për qësë dhe qësët, jo marrë për asyë se ka ma shumë dru. Edhe qka, i kem gjithë armet, perfekt i kem gjithë armet, kreq ka na duhet na, në bodë dru, në shku pak ma në mes të këti venit, rejtën i kemi shumë perfekt, edhe mi të regu juve qësh, qka, tek, si, anena, knena, dile faktin dhe senë mi janë spiku. E dini që nuk jo më në dhe shumë ndërtu se ekstremi fort ashtu, edhe mësë një rajt një fakt qëta shtisa e që për gjumit, pak ma heret, për asy se dje nuk më mujtë me bo video kom të ndu, nuk më në rajt kom përbu me bo, për nuk vidi që s'm ka shku kur gjo dje, edhe e kum lonë, ta shti po vazhdoj sot edhe ishola, kej me bo qitë video shumë perfekt. Po nejse, na duhet ma sporti mi bo kogja do... Qa është që ja? Okej, na ma sporti duhet mi bo dhe dru, që i kemi bo 450 dru, masa nejna shkujmë të settingat, po para si me shku të këto sene, pi bojmë njëherë 999 dru, pra s'kryu se bomba kina vjene dhe ma shumë, po nuk e di, ta shti po veç përsiguruam për me bo ma shumë dru, okej? Masi që ti bojmë që ato, une kom e hinë settinga, kom jau sheru uve krej, cak, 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 të qysha nejna knina, qa ko, qka bëj, qyshe pushi një njerë edhe krejt senet. Djema, mësë arani me bo shumë like në këto video, edhe me vazhdu me bo support ndaj Dardit kështu se jak në zemrën për shansurten, kur nuk e kom besu që kom e arrit, pak halon nuk e kom arrit ku gjo esh, amo të pakten që kom e mujt mi bo 35.000 subscribe, a gjo që është ko e vilen, shumë perfekt për muaj, edhe mësë arani mi thonë diçka tjetër, krejt, mesajat, komentit që mi kini shkru herë në fundit, video në fundit që ato Dardit krejt i ka lisi. E i kom një gjithë, që ato që unë kom për mu këty, i kom këty, që ato që unë kona din s'ka pas diçka, që ka lyt diçka autori në i seremës e në i sen ato, dhe që i kom vëzem, ra, mundu me pove vetë, krejt komentit që akum ujt mi bo, e së përdi që jam i thoma shumë djema, i shola kam një pëllqy që kjo video, a mo dhe një gabim tjetër e pas kum bo, që s'ka shtë në reshi, që, op, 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 që. Kom dosht, kom dosht që qëtë video me bo me haj së t'inga. Po qa me bo që është tash erë drosti. Edhe pse zakonisht ku tosht heret, pak ma heret, ka mund si, o, që është kjo? Ka mund si me pos pak ma shumë lag, ka mund si, ka mund si. E për ata do lashitit ose nesem, po qa, për këtime dhe njerë që shukon, se kom me dy monitora, klak, me dyom për boj bile. Ka me cilë banë, pak ma mirë. Hajtë se mjaftën që su dru. Që, unë e ma sporti. Nuk e di pëse, di qështë ka shkën luja pak si ka dole. Nuk e di asë një pikën e pëse nuk e di. Që e bekthejmë dhe njëherë në ato settingat e mi. Në është ta ecë ma mirë bile pak. Se nuk du unë e me pas lag gjatë kur të lunje se nëjsen. Fret, qërë. Unë ka du qështë me bo. A dini pëse e bona qëto? E bona vetë për me hitë, nëllu, edhe qëto për mi. E bona për me hitë të settingat, qërë. Settingat e mi shadowën e lo dhe qysh shpesh për me maknot syrin pak ma shumë loja. Anti-aliasing e lo për... Nëse kini grafikin e mi atër shtojani. Për problemin e kemë të interneti. Kër nuk është interneti edhe i mirë atër nuk mundesh, nuk i shen të tamane dhe kër nuk është monitore i mirë nuk mundesh mi po mi 60 Hz. Nuk ju kësha propozu mi shtu settingat se veç ka ngarkoni luja. Në dhe nëse i keni 200 FPS, luja dy qysh ka më shku pak ma ka dole. Sani tjetër, është qëtu i lo qështu, unë limit e qëto dhe pse shkon hyp njëll bjen posht nuk alire. Për momentin pingin e kem të vërupës 44, shtu që e po atje kem a shumë vore sa lërgo konserveri prej venit ku jam une. Tjetëri sen, sensitivin e kom 12. Këto e kombo, qëto i dyja ju i kini ka 5, e di une i kombo 7 dyjat. 12 e kom sensitivin e kombo vetëm për një arsye që ku të cilë i shumë shpejt, apë den, puna me ndërtu. Edhe djema më sëmëqyni shumë se qëtash është pasha zotën është hera loja, por dhe më thonë edhe nuk jom krejt ashtu aktiv, nuk jom shumë i fokusum loja dhe nuk mi bo krejt senet mirë. 12 e kom lojnë qëto për arsye me ndërtu sa ma shpejt me shkumanet. Mouse add sensitive.
mouse at sensitivity dhe mouse scope sensitivity. Çto dyja? Që kjo është kur të qet scope-i më shku, scope-i më ka dalë, mos më shku sikur sensitivity 12, kur të qet scope-i më cil, vrrr, t'ja vajt belen, mos më di çka më bë. Edhe që kjo mouse at sensitivity e kumbo kur të qet, kur t'jemi assault rifle, kur dëmë gjujt bam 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 dikon nëse në sen, atëherë ti ka më shku mouse-i pak më ka dalë. Jo shumë shpejt për shembull, por pak më ka dalë që kimë shumë mja centirata të tipit edhe bap bap ky mja hidhë me myt. Çto sene janë për imeja, çto që çështu që mundi mi qit jo. Edhe për shumicë se s'pe kanë këtë farë me ditë sa camping që po thonë s'po heket e po ndel, po heket çi çi kjo është. On off edhe u kry. Çto sene e edhe shkojmë tash te të pullat. Të ngjeshit mos. Okej, çu. Këtu weapon e kom me P, me X e kom. Tash ju kallzoj pse. E kom me X 4-shin edhe 5-shin, 5-shin edhe 6-shin faktnal. 4-shin, tash që dërgoj, 5-shin edhe 6-shin jenë shumë lerë këpi gishtit. Fenishi, fe 2-shin, fe 3-shin, fe 4-shin jenë shumë lerë këpi gishtit. Ato nuk ka shonë sa mi mëri, qërë tashti. Une e kom me qëto më ndërtu, me qëto më ndërtu, qërë, me qëtë mos më ndërtu, me qëtë mos më ndërtu, edhe me qëtë rotën qështu që. A një të e po, me qëto edhe me qëto qështu që. Me qëtu e komu në ndërtimet edhe me C, po që nuk e përduri. E përduri X-in, C-in, tashti ju tërgoj pse. Që ku i kom këtu? 1, 2, 3, 4, pullat. 4-shin e lonë një sene që s'me me përdur për shambull shildin. 5-shin, më fakt 5-shin e lonë një sene që s'me me përdur si shildi. E 6-shin e lo snipin gjithmona. Dini pse e lo snipin gjithmona? Për arsye se automatikisht truni kur të shon një lerg, mu vetë gishti më shkon në 6-shin. Nëse ti në 6-shin kime lon assault rifle, her kime lon snipin, her ato, her ato. Ti kur të shon një lerg, vish kime prej kiksin, bo vakita që taltina, zolën e qa kile bo vaki shild. Për qëtë arsye, i lo nishin, dyshin e lo, nishin fakt është kjo, qështirët, kjo stikja, shkopi, dyshin dhe treshin shutgoni pompi, mas parë të leni pompin tani taktikalin, tani leni AR-in, mas tani në leni shield, plus tani një snipe, që? Që që këmë lonë, ajo është për double, në alëvis të këshu kur në ka shku rethi, rethi në ka shku ku që shumë, dysh, tresh, në dysh e këmë lonë, këto së nuk kom, vis një shutgani, kom, field dyshin, e kur du snipe në që? Automatikisht dhe snipe. Tash ti bëjm ti afrom edhe pak rreti se nuk kem lanë shpet. Edhe ju kallëzoj, edhe mundësisht kallëzoni me komente ose me ndajsen tjetër çka s'ku mujt. Çka s'ku mujt me miu treguesin e sen. Çu tash ju kallëzova, çur. Me çet mos, a pse ç'është del kjo? Me re e bëni rotate. Me çeto kom token, edhe me këto e kom këtë far wall. Po çka ju kisha thonë në juve, nëse mundeni ju që mi bo krej që të sene me pulla është shumë a mirë, se është ma shpejt. Sepse kështu gishtja, përshem. Pak është ma ka dalje, për ja ku morë dorën, për unë edhe ma shpejt kësha mujt një ndërtu. Ta është të një sen tjetër. Kur të shini një lujtarë të ju ardhë. Kur të shini, jo, mu një vishme qitë një, që qështu që, dy copa. Edhe një, tri. Qure? Nuk i dhe me i që fall. Një, dy, tri, tani e bëni këto. Shkoni të ja bo qështu, a edini? Se, vish, kur të njësë, me njësë me dy copa, më sarrëni. Qështu tak, nare vish atë pak. Qërë. Edhe qështu me njësë, është mirë, ama është dhe keshë. Sepse, që, mundet një oprish. Mundet një oprish, ku të njësë, qështu. Qërë e ta shtetë. Këto s'ka shonsë me prishaj. Ajë normal e prish, ama dy copa, vish, këto është një rash shumë i shpejt, më ndohë, kjo se me ko në rash ka dole, me një ose me konë shumë lërgë ose në isen aty vishë shko të umaru një base një diqka dhe ma mirë mu siguru se të mytë tipi. A kështu kërë të ki edhe i shkonë cap cap një, dy, më fani e qetë këto e qetë edhe një më fatë qështu tani e shkonë për pjetë apet se ka maru, shkonë për pjetë dy herë a i së mundit po me të aprish s'ko shonë ca me të aprish a i mo edhe je pak ma i sigur që e tash këj tipi këto që tash i dojmë shkumi bo rash. Alo. A i se di ko është. Qërë. E lojnë pak. Këtë tipi i lau duhet. Qa mojnë drut. Qa mojnë senet. Material për të posë. Lëshkë. Qa. Kur t'i bëni që shtu rash, dine që kini me posë sukses. Tjetëri sen është vetën edhe pak komën si me koni e shtu që e për komërzime mëjtë. Sa është kur rrëti. Tjetëri sen është kur t'i jenë dikush për më mbrojtë për shemë. Që shtu ma sporti? Qërë.
Qështu ma sportin e bëj, tani e bëj kështu. Qështu, tani vap këcej. A dini pse, që unë e di, vo nuk e kom dit, që muni me ndërtu vesh me majt gishtin. Qëre, e qëtë këto, ose me ka një. Tani këcen, e qëtë këto, këcen apet. Qëre, a mu me majt gishtin, a e ka shenë sa shpej shkon. Ma të vashiti qështu, qështu të qërë. Në leve shrak. E qët, op, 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 vishtu e majt gishti, non stop, muni edhe qështu, tani kështu fit, puna më smero ma fusht. A kjo është shumë e fort, kjo sen. Amo nëse dëni me vazhdu qështu, kjo është shumë perfekt, vishkur të mësoni e qëto, dine që kini me arrit, edhe kini me konditor shumë shumë fort. Tjetëri sen, kur dëni me ik, me bërë qështu qenë, një, dy, klak, e mëroni dhe që qëtë dhe tjetërin këtu. A përsheni? E një me, zdia ja kumë kaldu dhe pullën me qka editoj, une editoj me që. Me që, më sarroni, tu kohën se që hi zdi di qysh i mësu me CSGO, edhe du të me shku më bas t'lojna o që i ki lujti pak ma heret. Jo veç me qita për shumë, se t'i ki me lujti dhe CSGO, e me që e kohën editimi. Tap, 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 vjen tipi, a vësheni dy copa, nalesh, këshy njerë ka ka. Qa tje, hop, qyre, tipi, nalesh, si të shen, si so ka vjen kërkush e marrën edhe një, këshyr, vy për pjetë, këshyr, këdhe e shafet, të baza jote, rëzik është që, a pave, tipi më gjujti, ku është aj, a është lërgë atje. Kur të është qështu situata, plak, dy copa, në tokë, edhe ecët jesë, kishka merë është më me ta. Po i kësha thonë në juve, djemë edhe njëherë me më kaldu, krejtë që nashta se so kam binër menë, se valoj edhe nashta e në qupë pak për gjumit, edhe so kam kujtuan krejtë senet, për shemë, qësh me editu e teka, anena, knena, amo, mundësisht në më kalzu edhe une apet ku mi osë qeru në vidin tjetër për shumë që ka jam metë mongë të së nëjë sen. Qa jo kam gjubi që atjejt non stop gjo që so kam pëllqen hesh. Kur të pushin për shumë tlap, tlap, kur të push dikush, maro këto edhe qitë e këto nëjë. Këshu që ka bënej. Si s'ka diçka rap lap, dy copa ik apet. Vish me siguru veten, tani këto kështu edhe ik i tipit. Nuk ishka me nejta të që është to që vi bëjën, nuk do me thonë që une gjithmonë jëmë muj me fitu së në esensë, nëse ti nuk e ki aimi në furt, sa dush në dërto. Sa dush në dërto, shko për pjetë, ajë ty ka me të mytë. Ajë ty ka me të mytë. Kurse ki ndërtimin e aimin, po thëmë. Sëpse në dërto, shko, e qysh me gjujtë, kon me mytë. Së është aimin sistem, atëherë pasë. Që të dështova? Qërë? Ti ikim? Shkujmë gjatë dola shqip pak? Ikim edhe kate shëndëru? O kam a gjënë dikush? E dim vishka është njerë. Ja qip, ja qip, nën stop qatë sene, nën stop! E ko bazukën t'i gjithë. Edhe për të bënej qështu, na vesh më muhe mi ik dika. Nëse nuk në ka bo qëra jetë, okej? Ikja nga armiku. E shikojmë edhe njerë ka është. Nëse nuk ka gjosa, ik vlo. Që që aty unë e gabova, dhe më thonë të shku, e gabuva ndërtimin edhe hupa. Që që aty është një, nëse po më nëzio ma qita i kytë edhe njëherë, i shkon pak ma e levërdushme. Qa? E pret, tak, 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 si ta qëtë kytë. Edhe jetë tipi, nuk i qka e pret ti ma aty. Amo kërë të shenjë situatën që është shumë ndelikume, do s'ti jem nëllu, qik, që diku shumë kam gjenë një, që hopë cenë, dy copa që shtu, aj, harro për që t'kopë, aj normal, ka mundësi me t'kopë, amo. Kërë të që shtu, e qëtë një kështu, edhe fillë e vazhdo me tjetën më tjetë. Ka mundësi, aaa, që ka bua kjo mëre.
fORTNITE. Legendary ka po sniping. Ta mushim qit energji një herë. No way, qa që kemi të? Kush myti? Nuk e di. Po ne si nuk ka lidhje. Djem, që kim ka myti shumë pa lidhje. Nuk e di as vetë që shumë dek. Qështë deka. Ne si nuk ka lidhje. Djem, që shëpot dhe qaj që gjunë në stop. Ta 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 që ashtu. Veç këcen. Aj normal e prish ato. Veç këcen. Në kryja lëshon edhe. Lam të mirë batit. Djem, nuk e kom pas që të video me fitu apo me hupën. Në esen veç kom dash një të rgujuve. Do skills, do sen, e qka i bajone për me lujt. Kishuala ka një një mu dhe gjithë të qenë që e kom harru i lutna me ma shkru koment se unë e kom ju përgjegjuve. Kështu që peace out dhe shkjemi kispet me në video tjetër së dere atëherë të këtëm.